Mbyllen aplikimet për skemat mbështetëse në blegtori dhe bujqësi. Nga kjo hënë ka nisur kontrolli administrativ i dokumentacionit në sistem dhe më pas gjithçka do të niset për miratim pranë AZBR-s. I bujqësisë, pra si në zyrat e Vlorës, zyrat e Sarandës, zyrat e Delvinës, do të fillojë kontrollin administrativ të dokumentave të ngarkuara në sistem. Në momentin që ne kontrollojmë dokumentat, i nisim për miratim pranë AZBR-s. Fejzi Nezha thot se brenda qershorit do të përmbyllet kontrolli administrativ dhe më pas do të nisë faza e tretë, që është kontrolli në terren. Fritet që brenda muajit qershor ne ta përfundojmë këtë. Ne të jenë dokumentat dhe të fillojë livrimi i fondit, financimi për fermerët. Pra brenda qershorit? Po. Brenda qershorit ne do të mbyllim kontrollin administrativ. Pastaj mbas kontroll në terren apo thjesht kontrollin në terren, pastaj e bën AZBR, është hap tjetër. Po, është faza e tretë pastaj. Pra, faza e aplikimit, faza e kontrollit administrativ dokumentave, faza e miratimit nga AZBR-ja dhe kontrolli në terren. Ndërka që në disa skema shumë të rëndësishme për fermerët, por më shumë vëmendja u përqendrua tek ajo e naftës. Rëndësisht skema ishte për të kras blegtorisë, kishte për mbjelljet në sera, kishte për skemën e naftës, për blegtorin ishen timtat, ishen gjedhët, bletaria, për bimë medicinale, për prodhimet organike. Të ka qenë të kënaqshme. Ne jemi fokusuar më tepër te skema e naftës. Por si është aplikuar për skemën e naftës, tashmë fermerët lekët i marrin në llogaritë e tyre bankare. Po, fermeri paraqitet pranë zyrave tona, me dokumentin e dur ku e para është llogaria bankare. Llogaria bankare do të jetë aktive, nuk ka më me karta nafte siç i kemi aplikuar për vitet e tjera. Kjo risi ka filluar që vjet. Kjo shkurton shumë kohë, punë. Fermeri i shkon paraja në llogari bankare, njëkohësisht në momentin që financohet në bank, shkon dhe mesazhi, kështu që nuk ka pse ta harxoj kohë poshtë lart. Skema kombëtare mbështetjes në bujqësi 2025 financon 100% grupimet e fermerëve ose shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor. Skema kombëtare synon zhvillimin e qëndrueshëm të bujqësisë dhe blegtorisë në vend, me qëllim uljen e kostove dhe rritjen e bashkëpunimit mes fermerëve. Fermerët dhe blegtorët kishin mundësi të aplikonin deri më 30 maj për të përfituar pagesa të drejtpërdrejta për 8 masat mbështetëse që adreson skema kombëtare këtij viti.